Interesin asnjëra palë. Shumë mirë, pa asnjëra palë s'e të As opozita, as pozita. Po s'mund me blloku opozita në asnjë version. Po jo, jo, po është me dorë. Vazhdimisht, është legjitime, është është legjitime. Jo, po s'mund. Vetëvendosja. Jo, jo, s'është po, Jo, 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 s'mund. Po opozita. Me dorë Albin Kurti, me pas vullnet politik, Albin Kurti. Asnjëra palë s'e të i thirr opozitën, e themelo e konstituon kuvendin, e mandaton ushtruesja e detyrës nëse e merr e krijon qeverinë, edhe i thot Koleg, Shumë kontradiktor je. Pa ti, prit be, prit be tash, prit be tash, ta mbaroj fjalinë, Ti po thu që s'ka fuqi, Shumë ti dhe të njëjtën kohë po thu ka fuqi, çka don mundet po me bo. Po s'ka fuqi, opozita, hiç. Jo, ka jo, fuqi, jo. mos me zgjedh. Ka fuqi mos me zgjedh, më shumë zgjedhje. Qysh po të konvenon po thu? Qysh, e pa vërtet. Qysh, pse jo? Ku s'kum thonë që opozita o fuqishme? Nuk rrin sa qysh. Jo, jo, për Kurtin e ka fjalën. Kurtin jam tu thonë, nuk jam po tu thonë. Po gjithçka kontrollon Albini, gjithçka kontrollon. Çka s'kontrollon? S'po mund me zgjedh presidentin. Presidentin po mund me ia dhon opozitës, do mund prapë e kontrollon. Pse me ia dhon opozitës? Për çka lidhje? Ai i nënshtrohet kushtetutës. Po jo, nuk mund me me, me mojt onën e opozitës. Ajo është president konsensual. Që edhe opozita dhe pozita E keni zbulu që shprehjen konsensual edhe Fatmir Sejdiu, nuk u kon konsensual, po ju ka përmbajt kushtetutës, ashta ju ka përmbajt. Po, Fatmir Sejdiu është propozimi i Vetëvendosjes, a mund t'jetë? Po do mund t'jetë. President. Nuk e besoj, nuk e besoj, jo, jo, për shkak të...